Ministria e Drejtësisë Albulena Haxhiu ka shkuar për intervistim sot para organeve të rëndit në Prokurorinë Speciale të Kosovës në Prishtinë. Sipas Prokurorisë Speciale të Republikës së Kosovës, intervistimi i Haxhiut po bëhet lidhur me deklaratat e dhëna në një emision televiziv në Kosovë me 2 korrik dhe postimin e saj me 20 korrik për arratisjet nga burgjet e Kosovës. Ajo ditë më parë kishte hedhur dyshime dhe rreth rastit të Faton Hajzirit, i cili u raportua si i vrar nga policia serbe të premten e kaluar në Loznicë. Albulena Haxhiu deklaroi po ashtu se arratisja të burgosurve nga burgjet e Kosovës po bëhet me ndihmën e grupeve kriminale serbe. Pas mbi 2 orë intervistim nga Prokuroria Speciale, Haxhiu tha se është pyetur për deklaratat e saja për arratisjet e fundit nga burgjet e Kosovës, si dhe për sqarim të deklaratës së saj lidhur me takimet dhe diskutimet e mundshme me prokuror dhe gjyqtar për rastet të caktuara. Haxhiu ka thënë se intervistimi i saj është tendencioz dhe se dikujt sipas saj po i pengon puna e qeverisë. Si që dini, me urdhër të Prokurorisë Speciale, dje dhe sot jam intervistuar me një rast që ka të bëjë me një deklaratë timen që nuk e kam thënë për herë të parë, që ndërlidhet me përpjekjet e prokurorëve dhe gjyqtarëve për takime për favore.